Të doja për para se të analizoja komentet e Albin Kurtit në një lidhje direkte, fillimisht të ndaja një koment që vjen nga Rusia. Më herët, me zojnë Mimi Kodheli, diskutuan për shqecimin që ka bashkimi Europian dhe shtetet e bashkurat Amerikës për mbështetjen që Kina dhe Rusia e shfaqin hapur ndaj Serbisë. Rusia mbështet bështet pa kushte Serbin, këtë e thot zëdhën si i Kremlinit. Moska po monitoron nga afrë zhvillimet në Kosovë. Zëdhën i si Kremlinit Dimitri Peshkov ka reaguar lidhur me në gjarit në veriun e Kosovës. Peshkov tha se Rusia e më pa kushte Serbin. Duhet të mbrohem të gjitha të drejta dhe interesat legjitime të populatës serbe, tha i Moska po e monitoron nga afrë situatën. Edhe më herët, autoritetet e Rusis kam dalë hapur në përkrajet të Serbisë, në qëndrimet e tyre nuk ka asnjë deklarat për dhunë ndaj Forit, dhe qka që ka që bëmë për shtypje, një dit më par një diplomati lartë rus tha se Serbia ka të drejt të qoj edhe një pjesë të ushtris në Kosovë. Si pas rusis, kjo e drejti lin nga rezoluta e OKB-s.